Me Juanin si shkon? Jo keq. No? Jo keq. E ke parë mesazhin në ri që ka ardhur që do ndryshojnë disa kushtet e kontratës në Juan dhe nëse ti s'bën kërkesë me shkrim brenda 1 marsit, do kesh penalitet? Ha? E pash. Çfarë mendove para të mesazhin? Po si ngjë, se lexova mirë. E lexova në ecje dhe ecje. Edhe bashkëshorti tim i ka ardhur se ka atë me kompaninë Juan, i ka një mesazh që në fund të marsit mbaron kontrata. Po se çfarë do bëhet? Se mbas ai thon shkruaj firmosa dhe Pale se çfarë kompanie, se çfarë shumë lekë kërkojnë prap. S'është problem. Nuk ka shumë lekë. Kam lekë, kam pas gjithmonë unë, jam komunist me Enverogjën, kam pas gjithmonë lekë. Me Juanin, keni dalë kënaqur si klient? Po, kur kishte emrin në MC, i kënaqur. Pastaj një... Ju si klient, çfarë mendoni si klienti Juanit për këtë gjë? Gabim është kjo, gabim. Po gabim pra, se të marrësh penaliteti, s'dua, vlasë më lëqenë kompanija, është e, da marrë kontrata, apo jo. Do ta mendoj do thon këtë moment, do thon. Qose do më lëvërdisi, do ta bëj. Qose s'do më lëvërdisi, e mbyll kontratën. Me Juanin, si shkoni? Me thon drejtën jo dhe mirë. Pse? Jo serioz. Për arsye sepse sa filluan deri tash i kanë ngritur çmimet e ofertave. Edhe kjo është. Pra e kanë pat me 10.000. Tani kanë bër 15, 16, 16. Që të luash, të lozosh se ti ke në dorë, ta shi. Ose në shtëpi me Juanin, e fillu me 17, na thanë do jetë me 60, faktikisht ishte me 30 megabajt. Atre lërë ke 17, më që mos e qoke i se treshi, kështu që s'ka vako. Nuk e di, ja kjo është e gjitha. Po, ku keni shkuar të ankoheni të Juanit, çfarë përgjigje keni marrë? Të vesh dhe gjokë, nuk gjenë do të drejtë. Ishte ajo AMC-ja, ishte këta tjertë, erdhen që këta ta shi e prishin humorin. Ta shi, jemi një masë e madhe, unë kam 20 veta që i kam futur unë të kjo. Të Juani? Të Juani. Ta shi... Të 20 janë pak nashur? Po pa tjetë, sepse ne jemi, jam, nuk i kemi bota. Pra, e o qënë atë grupin, kur ka qënë Alp Telekomi, ka qënë ai grupi që 4 veta, të bënd të ullje, po. Brënda shpis, tani nuk e të sona. Ta silozin këto, ta shi, punë e tyre, po nuk gjejtë, dhe unë nuk jam optimist për këtë punë. Jam me Vodafonin, jam me konvertuar, unë kam patur. Po. Se ndryshuat? Jepen më shumë oferta me Vodafonin, edhe nuk kapte shumë, dhe më thënë ishte më problematik për të folur, valet i bia si i bie kjo pjesa, e, edhe për këto ofertat më të mira. Unë një herë i pagova lekët edhe nuk ishte fare në atë kompjuter emri im, vajta i pagova për s'dytë herë, për të njëjtën. Sepse nuk më kështë se ka marë sistemi, ku dhe u qatë ashtë. Po i kam paguar më i zonjë jo. Me Juanin kam që në qërëshorë që kam bërë një kontratë, sa o që në atë super familja që ishte nga Alp Telekomi, edhe vunë një tjetër, edhe vjen një ofertë, hajde një ofertë, do jetë shumë më e mirë. Leqës ishte më e mirë, se ishte më lartë se super familja, por e kam qynë, po ti shofësh mesazhet e mia të gjitha, hajde lidh kontratë, hajde lidh kontratë. Është edhe një diçka tjetër që mua më vjen nga kjo kontrata familjare që unë kam zjedhë, është me pagesën 2300. Ndërkohë, oferta shkon në 1700, që ka gjitha televizionet brënda dhe klanin e tjera. Tashi, kjo mua më vjen bi faturim. Nuk më kardhë asë njëherë 1700. Edhe kam gjitha ato kërkesa, po të shofësh në celular, më në WhatsApp, më ke pikat, ke qëndra që i kam që. E i them, pse më vjen më tepër? A kemi një kontratë familjare që është 1700? Biles, do të shofësh këtu WhatsAppit që është një skandal i vërtet. Ndërkohë më thotë, si lërsohet agenti. Po që të lërsoj agenti ndërkohë që kam 6 muaj, që nuk kam asë një zgjidhje. Ja, kontrata ime është kjo, që unë kam një pagesë me 2300 kontratë, edhe ndërkohë përfitoj me 1700. Kur keni shkuar për të ankuar, çfarë ju kanë thënë? Po, do ta bëjmë kërkesën, ne kanë bërë kërkesën gocat. Shkojnë dyqan tjetër se paskën pa fare, se më vjen çdo muaj, po i njëjti avaz. Shkojnë dyqan tjetër se kanë çu kërkesën. Se kanë pa kërkesën. Do me thëmë vetëm këtë përgjigje, të është sinqerisht nuk e di, kompani private të punoj në këtë farfe e, unë si umajsha 24 orë në punë, nuk e di. Nuk e di. Qërë do bëjë asë i gjëmës, po bëjë? Qa të bëjë? Kam ba, zhëni të rinë klientër plasë. Me të parën do t'hiki, po një shoqja ime ka 6 muaj që ka bësh shkëputin, që ka kërku kërkesën, e kështu dhe nuk bësh shkëputet, ndërkohë e vazhdo në pagun, edhe pse ka bërë kërkesë për t'hikë.